E për sonte, vicat janë shumë, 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 shumë të lezetshëm. I kum mbledh për 2 muj ditë që kena pas pushim, mi kanë qu, faleminderit shumë për krejtve, unë e kisha shku se zakonisht sezoni para një kne, Gjakovari, Gjakovari, ja, edhe për hatër tën, edhe për hatër ke Gjakovarve, nuk i nguci më Gjakovarët. Që? Për Gjakovari? Gjakovari, më me fundit, e kishin shtri babën djemt, se po dike me dek. Ja dhezin një qiri dhe e presin, kur po des baba. S'ka, i ka bo, e ka bo moshën. Ke qatë rrugë e kema, a mentor? 93 vjeqe. 93 vjeqe, po sa vjeqe e, pse e thuni që të Gjakov, sa vjeqe e mashkull? Vjeqe, nuk e di. I kena na ato tonat, le, na Bravo, çfarë përgjigje mirë, se adin mi jo mu bu nervoz, a nëjsa. Po, e, edhe ja dhezin qirin e presin, i thojt, Bob, shkoj qiri parë. Dhezet i dyti, shkon i dyti, ja dhezin tretin, edhe pi thot djali i madh, Bob, koncentrohu bre se na morën qafë tri qira shkon dhe ishta. Koncentrohu me dhe Baba, qa si eltim edhe të dek, alo ty kalzu diçka. 1912, ej, babuk që të ma ke quti? Hyn burri n'stacion policisë edhe po e pyet policin. A muj me bisedu me këtë hajnin që na ka hi në shpi teme, që ka hi mram në shpi teme. Po të që po do me vëlla me fol me hajnin, na e kena nxon, na e rregullojna kjo punë e policisë. E qa po do me fol me to, hajt qa po do me thonë, veç po du me pyet qysh ka hi në orën 2 të natës pa e ni gruja jem. Se kë kur, kë kur kthehet në 2 të natës gjithmonë e ni gruja vet. Me papuqe. Veç po du me ditë qysh. Horoskopin, e, a e këqyni horoskopin ka njëra, e lexoni kësha din. Unë e si besoj heq, do me thonë. E kom këqyrë ma herët, kur kom pas Facebook më del ka të horoskopin po. ditor. Horoskopin e, shkru, e këqyr edhe të shkrun, mundësi seksuale në punë. Ama ti që ban, para më do. Kush ma ka shti që të dhiqë të se pja qinë unë. Ta të hepë se do pula të mi pru këtu të mi lonë. E! Tu ja qu burin të shpia njonës. Lëm! Tha ky njeri tha sa herë pe çojna në kom për zot, sa herë pe çojna në kom për zot, mos e le me dal mos se ky paska problem me alkoolin. Ku e ka more kolicën e invalidëve? Kjo ke rëndë ka që kjo. Pa e e kanë vjedhë se e ka ru dikun, a gneta tu menu që ky hec, Ka pas ka pi, e. Shumë. A, dhe që kjo. Katër hajduta, do me thonë katër hejna. Mërajnë. Po, hejnë, shkojnë e vjedhin një bankë, hapin kasafortën dhe brenda gjejnë vetëm 150 jogurta. Edhe këta inati tu ju ardhë, i pinë krejt ata jogurtat, dalin jashtë, të mërzitën, edhe sa po dalin jashtë, Pi pysin ata, ku janë paret? Thot, çfarë pare mëre, thot. Po, paret e bankës që jeni hi mi vjedhë, ku janë? O, kontrollum, s'gjetëm seni, gjetëm një 150 jogurta, i pitëm pi inatit krejt se pja qi nonën. I thot ai, roja, o, Kjo është bankë e spermës o loçka eme, nuk ka pas të... A e njoni alo barë qëtu? O, zot! Ajran, me për sekund, ajran, ajran. Edhe qëto pe kallzoj, e tjera të piruj për episodin tjetër. Ama e hapa me Gjakovar, me pemsheli me... Gjakovari! I kish dek Gjakovarit gruja. Mas një dy vjete, po shkon komun edhe po vet. A ka mundësi m'ja ndru mbiemrin grus? Qysh më zotnit ka dek gruja para dy vjete? Qysh m'ja ndru mbiemrin grus? Çfarë arsye? Po qysh bre, Mos m'ja ndru, doktor, tha e kom gjetë një përmendore të përdort, ama veç mbiemrin, tha do të m'ja ndru. Tha se e kish ndryshe. Përmendore të përdort. Dhe kur vjen koha me ndreq varrezën, e ka gjetë një të përdort, po mbiemrin, tha ndryshe e kish me ndreq që e hëmë. Qa pikë. Pe msheli me qëta se s'po du me lonë me gjakovarët. Pas lindjes, sa kohë merr deri sa i hapin sytë? Si të lind foshnja? Sa ta merr menja që merr kohë që i hapin sytë, për shembull, te lopt menjëherë, pi hap kanë sytë, viçi pi çel ka sytë menjëherë. Dhitë mas 2 ore, 2 orë pi rri kanë dhive, mshel sytë. Macat 6 ditë. 6 ditë sytë. Po të vogla këto, nësë a din shumë rrinë qashtu, po. Qentë, edhe ma shumë, 10 ditë po getë, po rrishin qentë, këta klyshat e qenve. Njerëz? Çka? Mas, mar mas martesës. Po de? Tek mas martesës, çelen sytë. Po, mos po të mshelen qatëherë se. Burrë e gru po këqyrin boks. Edhe përzohet ai në rundin e parë. Gruja, burri, ku po gjënabe, tha, tha në minut pare e, a din e kryu, a din, ja kthen gruja. Tash a po më kupton bre burri jam qysh, qysh nina one. Qysh kesh kjo Santiona me boksera. Kthehemi pas pak me musafirin e sotëm.